duket e pabesueshme, por e vërtet. Shovinizmi grek nuk një kufi kohor dhe geografik. Së fundmi, rezoluta kisë autokefale të Greqisë, më 14 maj 2023, i kërkon bashkimit Europian, që jugu i Shqipëris të bashkanitet Greqisë, vlahat e Shqipëris të quhen grek. Dhe gjoje një tekstin e plot të rezolutës. Kërkojmë që vëlezrit tanë, vor ju e pirot, të qëndroj në shtëpit e tyre stërgjyshore, në një regjim sigurimit të drejtave tyre të njeriu. Kërkojmë eksistencën e një ndjenje sigurie dhe mbrojtje jetë jetëve të veriorve, diçka që është minuar pas vrasjeve të Aristotel Gumos në gusht 2010 dhe Konstantinos Katsifas më 28 tetor 2018. Kërkojmë mbrojtje në pronës private dhe komunitare të vëlezërve tanë, veçanërisht në Himar. Kërkojmë sigurimin e drejtës së grekëve për të mësuar pa pengesa gjuhën antare dhe për të mos u helmuar nga propaganda shqiptare kundër Greqisë, veçanërisht nëpërmjet mësimeve të historisë dhe gjeografisë. Kërkojmë që qeveria greke t'u jap atyre pak vetëve rreth 60 që kanë mbetur ishte burgosur në burgjet e Hoxhës e Tramisalis, një pension të vogël si shpërblim për sakrificën e tyre për kombit. Kërkojmë që popullësia vllah folëse e pirit veriut të forcohet me ndërgjegje greke, që të mos ekspozohet ndaj propagandës huaj, sidomos nga Rumania. Protestojmë fuqishëm për arrestimin e panevojshëm të kandidatit për kryetar të bashkisë Himar, Fredi Beleris. Le të marrë me këtë seriozitet bashkimi Europian, për këtë çështje. Kërkojmë që shqiptarve të bëhet e qartë se procesi antarësimit vendeve tyre kalon përmes respektimit të drejtave të grekëve të Voriepirit, me qëllimin përfundimtar, bashkimin e Voriepirit me Greqinë. Nga Mitropolia e Shenjtë e Konicës dhe Pogonit, Andreas, shikoni pra çfarë poshtërsie, çfarë egoizmi smur dhe çfarë armiqësie pa kumtim me shqiptarët, të cilët në Greqi përbëjnë rreth 4 milion banorë. Të flasim më konkretisht. Autori Aristir Lumezi në publikimin e gazetës Panorama ka sjell mendimet e shqiptaro-amerikanit e Krembardha për autokefalinë e kishës shqiptare dhe synimet e fqinjit ton jugor. Si pas ti, patriarku i Serbisë është një nacionalist anakronik, i cili më kujtoj Miloševicin, dërsa greko-amerikani Nicholas Gage është po ka qënë të shqiptarë sa i pari. Ata kërkojnë darje të reja në Balkan, coptimin e Shqipërisë, mohojnë genocidin serb ndaj Kosovës dhe punojnë kundër interesave të popujve në rajon. Mesazhet e tyre nuk ishin as pak paqësore. Dhe e Krembardha thotë që në demokracinë më zhvilluar të botës, si ajo e Amerikës, nuk pranohet një nacionalizëm i tillë. Kryepeshkopi Janullatos e ka zhveshur kishën shqiptare nga autokefalia, që fanoli themeloi 100 vjet më parë. Meshat në kishat ortodokse në Shqipëri duhet jenë në gjuhën shqipe. Një qershori ishte dita e shenjtërimit, por unë do ta quaj dita e ringjalljes si ideologjisë nacionaliste greko-serbe, e sidomos kur pash intervistën e patriarkut Irenej. Një klerik duhet të flasë për tolerancën, paqen, bashkimin, si njeri i Zotit. Faktet historike janë më të forta se dëshirat e një prifti politikan. Një person që bekon tanket e ushtrisë serbe, ushtrinë që shkon të bëj genocid, edhe që varros shqiptarët të gjallë në varre masive, nuk mund të përçojë fjalën e Zotit, por ai e barazon veten me ultranacionalistët serb të luftës. Në kohën që ne shqiptarët po ecim drejt Evropës, ende Nicholas Gage nuk ka i dorë nga tezat e tij për Voriepirin, aneksimin nga Greqia të jugut Shqipërisë. Teza tilla vetëm një ultranacionalist anakronik mund t'i thotë. Më vjen keq që ky njeri nuk ka mësuar asgjë nga demokracia amerikane. Jugu i Shqipërisë është shqiptar dhe nuk mund të bëhet Voriepir. Në kohën kur Shqipëria dhe Greqia kanë krijuar një atmosferë paqësore, e cila duhet ruajtur dhe fortësuar, dalin disa individë si Nicholas Gage, që vazhdojnë të punojnë kundër paqes dy vendeve. Ai kërkon destabilizim. Ne jemi dy popuj me shumë gjëra të përbashkëta dhe duhet jemi më vëllazëror e të jetojmë në paqe me njëri tjetrin. Nicholas Gage nuk është person i rëndësishëm për diasporën shqiptare në Amerikë, por çuditen për mesazhet që ai jep në Shqipëri dhe është kaq i lirë që të artikuloj çdo tezë, duke sjellë edhe urrejtje ndaj gjithë shqiptarëve. Fakti është se ne kemi arritur në diasporë që lobi shqiptarëve,
aktivistët shqiptar, njëri prej cilëve jam dhe unë, të bëjmë të mundur që tezat e Gage dhe të çdo Gage tjetër të mos dëgjohen më nga diplomatët amerikanë dhe të mos merren më seriozisht. Nuk kanë më atë influencë që kishin 50 vjet më parë. Në vitet 1968 kam takuar presidentin Nixon dhe arsye ishte sepse grekët synonin të aneksonin Shqipërinë e Jugut. E ruaj në zyrën time deklaratën e shkruar nga vetë presidenti Nixon. Ku thuhet që ushtria greke nuk do të ketë mundësi të ndërhyjë nga ana territoriale në Shqipëri. Duke u kthyer përsëri te Gage, ai nuk ka asnjë rol në Amerikë. Këtu në Shqipëri ai shfaqet shpesh me deklarata sepse e lënë të lirë që të qarkulloj dhe të flasë si doj. A mund të shkoj unë në Janin apo Athinë dhe të flas për çamrin, si do më trajtojnë ata? Edhe pse çamria me himarë nuk kanë asgjë të përbashkët, por e them si çështje të ndjeshme mes dy vendeve. Ta arrestojnë më një herë atje, kurse Gage vjen i qetë dhe i sigurt në Tiranë dhe bën propagandë nacionaliste greke. Po kështu, Kosova është tashmë shteti pavarur dhe është e kotë që të ngrihen këto diskutimi. E kam thënë shpesh se ishte përpjekja shumëvjeçare diasporës Amerikës e cila penetroi në Kongresin Amerikan te diplomatët e tyre dhe deri te presidenti i Amerikës për të treguar me fakte genocidin që po bëhej vëllezërve kosovar. Edhe më në fund në ëndra jo nuk bë realitet. Kosovën që e kemi shtetë të lirë, por edhe pse ka kaluar kohë, në fityrën dhe në fjalët e patriarkut Irenej ndjeva ideologjinë e Miloševićit. Thash me vete, si ka mundësi që një prift të vijë në Shqipëri me këtë provokim? Si në Serbi, ashtu edhe në Greqi. Kisha ortodokse ka shumë influencë dhe madje ajo dominon shtetin. Në këtë kuptim, Irenej nuk flet më si kishtar, dhe as në emër të fesë, por në emër të shtetit dhe politikës serbe. A i mbefasoj me deklarat në di, basi prisja deklarata më paqësore dhe tolerante. Personalisht kam qenë shumë aktiv ndaj çështjes kombëtare në SBA, dhe shqetësohem kur sa po mbri në Shqipëri, gjej një situatë tillë që është për të ardhur ke. Për mua, kisha ortodokse shqiptare, më duket e varur nga kisha slave dhe grek. Dominon influenca grek, për ne si diaspor kjo shumë shqetësuese. Ndërtimet e kishave janë bërë me fonde greke, në kish flitet greqisht, kreu i kishës është një grek, kjo nuk është ma autokefale. Mesazhin për Shqipërinë dhe shqiptarët të shqetjen edhe më të bashkuar, më tolerant me njëri tjetrin. Dhe të gjendrojnë besnik Amerikës, ta duon e suportojnë Amerikën, sepse po të mos ishte presidenti Wilson dhe presidenti Clinton, sot nuk do të kishim as Shqipërinë shtet, por as Kosovën të lirë dhe të pavarë. Mirë po, politikanët tanë heshtin, sepse heshti e tyre është paguar me dolarë. Ja pra, këto janë realitetet shqiptare. Faleminderit.